Johnny Cash Brand, sa Johnny Cash li unë brem me të njëjtën Omar. Ja, sarova shimë. E gjeta Omar ti. Ja ke njës me ba Omar me lidhje, babi. Ishtu me, nuk është. Ja ke njës me ba Omar me lidhje. Se justifikova direkte. Se je Johnny Cash, vlo. Pra no, për loj, për bën gjithë shka. Si Johnny Cash për loj. Po su i binde që je kam thonë për unë. Se ja thash shindë herë. Ja thash shindë herë. Se a i do të abë situatë. Edhe a i do të më ofendoj. Dhe do të vazhdoj. Si mëre do në bo situatë, mëre, ej. Si shë këtu, ja argumentova. Unë e me pas shoqë e gjiren, edhe me ta thonë ty, me të folë vajzat, me thonë pjatër me mish, e ka mush, e ka mush, edhe me ta kërsit unë e sa me të ka ndryshu me ko. Se kështu e erdhe dhe për bardhin ti kur e ndroni. Ku e di unë, ka ndryshu, s'ka ndryshu me. Po kështu e erdhe ti. Ku e di unë, ka ndryshu. Po pëndi që se dim, për atë arsyje, se di ash me bardhin ti. Që këtu po ta them, pra për respekt, se di ash me bardhin. Se si pinguin, po e në gjithë situatë. Se jetë i bo gjithë qka me mbjetua, babi, këto, pos mbjeton, o, Graciano. Asyura? Nuk mbjeton, o, vlo, jam. Any what you walking. E ke kriju një situatë. Any what you walking. E bo në qmas. Any what you walking. Një përgjigjës edhe, tash po mundohesh me hi edhe të one. Tsh, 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 edhe ishte një sen, shumë i poshtë nda i teje. Nda i meje, më faj. Dhe pe bënë. Se kështu e erdhe, bëja pompa atje, unë e erdhe fole për bardhin, e kur erdhë droni që tha, unë jam me ju të dy. Kështu shumë rapa. Jo, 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 është dhe vërtet, po tja, din ku ke shku ti. Mosu kishe folë, mosu bëshe i pokrit. Ti e gjash dit. Mosu përqafoje. Ti e gjash dit. Mosu më thoje të dufort. Mosu bëhe i pokrit. Ti e gjash dit. Këto ma bete ka 8 pare 2 javësh. Ti e gjash dit që merësh, që merësh me këto gjana. Dhe ti e kërset. A smooth criminal. Këto? Hipokritat. Edhe e këthen, o, hipokrit majmal se ti s'kon, babi. Nuk du. Je ka vun, o, babi me qëndru në shpi. Unë jam të vun. Je ka vun. Ti po do situatë, unë po tem stop. Veso shpreje këto, ju po njeri nuk duhet krijoj situatë për mbjetuar. Pa tjetër. Ta ngrej veshën njër djeda, tha, o, babi, je ti a i cili, po ti pej djetës e merë, okej, e merë të mirë qenë. Dhe elshon ato batuten mes mua betit, e. Dhe të mora shembul bardhin, sepse është një situatë cilën ishte nga jashtë, që se ka fut emrin tim aty, edhe tri dit me radhë ma ljo dhe kokën, ty mu qep mbrapa, ty mi thonë kejt fjallë, jo se si ke mojt amanetin da i Franceskes, jo se ajpe kupton që së shok, jo se ka ndryshu gjanat, jo ashtu dhe ti këtu më kalë zënë mu, për il njësën si ka ndryshu gjonat, a mësë do të valë më më që u dranë, me kuptu prapë, më të rritu sy që kaqë. A, djali keqë. O, babi, nuk egzistën kështu, o, moshko, nuk egzistën kështu, nuk e shmi. Jepi ta, shik. Ecë. Vazhdo. O, është djali keqë, mëre që ka me ndodhë. O, është djali keqë. O, është djali keqë. Ski, që ka me ndodhë tjetër, o vlo, është i keqë, është i poshtër, është ka e shërë ftyrën për këtë loj. Ku e pëckovë, mo? Përshka këtë pytjes dje që ja bona, e ka me ndu gjithë natën dhe erdi ma tha këto. Që i thë? Pej pytjes, e thjerë, si sa e që të tregojën e. Ishim të folë Roza dhe Riola se si, il njësa ma ka mu gjithë mund pjatën me mesh mu, përshka këtë dashnis që e ka për mu. Po, fantastike. Kur erdi surpriza, Ilnisa ishte emocionuar, përshka kësë unë ka pa, se ka pa karen, si që ja ka pa ndoni në vashë dritë. Emocionuar nga kuar shumë normale, po. A të jo më dha, unë e dip se e bën Ilnisa këta. Edhe ma këthej, shaka, e këthej mënyrën e vetë, e lash, ditën e nesërme, kërë më godiste. Sot pasa e sa jave, folin këto se si ma mush Ilnisa pjatën me mesh muhe, më ka qëndru afere, më ka dashte, u knaqe, pa karenci, ty folë këto, hena jelë shani batut atje. Po gjera këto të kanë ndryshu u jashtë. Edhe e këqyri, one, a guptonë, edhe i thëmë, pse e thua, vlo? Po jo, bret, gjera ndryshu njështë, është koha, është klima, është, së është gjalli keqë. Qa t'intereson ty, a kanë ndryshu, a s'kanë ndryshu, a si janë. Qka me ndonë të unë i tut në kismetit e përdo më mbomu më një keq?